Në kryetari i parë i Partisë Demokratike të Kosovës, Fatmir Limaj, është pro negociatave me Serbinë. Ndrimin tim, besoj që keni pa të disa ditë. Por para se ato të nisin, deputeti i PDK-s ka një kërkesë për ata që do t'i prinë këtij procesi. Ajo që unë mendoj është që klasa politike në Kosovë duhet të urgjentisht të hapë një debat mbrëmshëm. Brenda për brenda aspektit politik gjyrë të Kosovës. Dhe thash aty të interesuar për të qëndruar, për të ndërtuar një kurnizë të qëndrimeve tona në raport me ato që kanë aprat. Së pari duhet të qartësojmë çka do të bisedojmë, me kënd do të bisedojmë dhe ku do të na sjellin këto bisedime. Pavarësisht se kush është pjesë e këtyre negociatave, ish komandanti UÇK-s kujton obligimin që kanë partit, ka shi interesit shtetëror. Ne jemi shërbës të këtij vendi, i shërbejmë bazë një kurnize kushtetuese, një kurnize ligjore që është zgjedhur. Dhe derisa ne funksionojmë dhe punojmë kadrat e kësaj kurnize ligjore, çdo gjë është okay. Duke folur për zgjedhje brenda subjektit të tij politik, numri 2 i PDK-s, ose partia, duhet fillimisht ta hedhë një hap që është më rëndësi për demokracinë. Dhe hapi më dytje është ai që po them unë, që të kthehemi në bazë, të hapim partinë, që antari partisë të merr pjesë drejt për drejt në votimin e leadershipit këtë rast. Të kongresit, kryetarit të partisë dhe kryetarëve në për degët e caktuara që pastaj ata njerëz të lidhen me antarët e tyre dhe të jenë përgjithshëm në detyrat që do t'i marrin qoftë brenda partisë, qoftë në qeverisë së vendit. Gjatë një interviste në emisionin Info Magazin, Limaj e shprehur i bindur se PDK-ja do t'i fitojë edhe zgjedhjet në Prishtinë. Një kandidat si Bleran Stavileci, sipas tij, është një zgjedhje e mirë. Limaj, faleminderit shumë që ishit pjesë e Info Magazin.